Shush. Merda me shumë pak lekë dhe i thash i 50 që ndorë. Dhe i thash në babë që si janë bra, thash unë. Edhe ktheva dorë, shiko si janë bra, babi thash unë për të prutë ju lekë. Edhe aja bëri lekë dhe këshu kësi, që i bekoj lekët. Se arru i sot vdes edhe ma kapi dorën, vetëm kaq sa i një dorë nuk e luhe mba këshu. Ma më bëri dorën, vetëm kaq këshu ke dora, që herë e parë, 52 vjeç nuk më ka përgdhelë në furë. Babim ka qenë shumë i rrët. Herë e parë që mora një përgdhelje nga baba i. Valentin? Ha? Valentin? Që ka ndodhë, që ka bu? E sa po mbyllja sytë më shfaq baba para sytë, me kam frikë mos i ndodhë gjë. Pa e kilon këtu në ai numër, shumë. A e kilon e numër telefonim që në mi Ja, thirë mi se pyt? kam lënë asnjë gjë dhe atë po the, nuk e kam tregu që jam këtu ke Ismajon, vetëm motra një me di. A, dhe më drëston numër. Ha? Po e Drëston, qële si, qële si, të këthela. Ska gjë, lëmë, s'ka lëmë. Gjova. Ik nesër? Ku erdha Sara dhe këtu, në Shqipëri, se erdha me shumë lekë, se erdha për këtu për emisionin dhe erdha shumë hollë me lekë dhe i dhash vetëm 50 euro. E gjë bardi, atë qova ke dora këtu. Sa i ka pas mbajt gjithmonë lekët, e tani që janë kesh, a i lëshe vetën bosh dhe i mështia lekët fort këshumë. E ne bëjmë shaka gjithmonë, kur janë lejmë lekët këtu, do në një tja marë, a i shtërngo dorën, vetëm të dorën që lëvizë. Edhe unë i thash na babë, thash dhe do të ambush plot, më thamë e kështu syve, se nuk fletë. Edhe i thash, po mërë babë do të ambush plot, si që ke mbajt diherën kasafor, dhe themi, na jep i lek letër, se ne kur i kërkonin që shiste tokat, i thashmë, një letër du, një letër jeshile, ishte 100 euro, Po. 100.000 lek shqiptarën. Edhe na bërë, i thashmë, më babë, se janë brake doha për të punë ty lek, për t'i bo qefin. Aja bëri lek dhe kështu, se ka fillu po i kthejt menja, edhe a bëri kështu. Pak ke syt, e ma kapi dorën, unë s'm ka përbdel kur, baba, im nuk mbaj më një puthje, ma kapi dorën kështu, e ma shtërngoj dorën, pap, herë e parë, 52 vjetë, kur s'maj me një përqafim. Ik njësë të dhe ma kuqo, i pyta ti, i pyta, jep numërin, jep numërin e motrës, a ta kontaktojnë, edhe të regojnë. Po, s'ko Më shfaq para syve, kam frikë mos i ka ndodhur gjë. Jo, ma jashtë të ndërëj. Jo, mëse dy goditje ka marrë i bardhë, i goditje kanë thënë doktor këto. Hullë po, hullë po, hullë po, hullë po. Jo, mirë, jo, mirë. Hullë po, shkullë, hullë. Dy goditje ka shpëtu vetëm nga kjo valë ka shpëtu. Nuk e mërë me mëndë shlek i kam pru. Merë nisë që ta shpëtonin doktor, se ma të smunje që i ra nuk shpëton të. Tani komët nuk i hapë ma, i mbledh komët, i ma këshu, e nuk i shtri do të ma. Edhe një dore ma këshu, ja. Vetëm këtë dorë lu. Për e dorë me majtë? Vetëm këtë, të djathën, këtë kratë. E majtë është kjo, së është e djathëta? E, të majtën. E djathë është anë e kërë Po, të majtën vetë me lu. Ik njësër i pita ti, e për numërin e të folje. Si për më dhe në stomaku tani që u ndoli para si lu, tremo. O mu së vdo se ka bo në njësa veç, ma mirë bo në stanim. Mu shfaqe qikë si me gojt hapur për me kamera. Ose ik shko të këdo më kuqe. I shko të këdo më kuqe, si ta shi, ik shko. Jo, jo, se zdu të shqetësoj në këto orë. Jo, jo. Në këto orë, jo, nesër u temë. Shko gollë, për shko më kuqe, mi ka të duhe së në të elementore tua. Shko ka të duhe qështu që të duhe posh, të regoja që është eke po ahondërën. E, të dhe mu, që? Jo, nuk shkoj në këto orë, nesër, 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 the. Shko në jesu t'i Po tregonë, masa ta lajmërojnë se motra di që jam këtu, një po masë në ndjekin. Po a e kini më telefonin më të rëzonde? Motrës atë jenë telefonin. Po anë, i thu regjies atë në të mëllu më kuqe. A ko më cimë shkuve më në më telefonin të vajtë? Regjies, ata kontaktuajnë shumë. A ta më në më telefonin atë tregonë. Sa të di si më më hidhe së të më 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 Qëm të bënë, sënë, dhe qëm të duke. Jo, po që me nëmë të qëmë pëzaj bënë, dhe shëgurë, dhe valentinë, që dhe është. Po se më tha përgjegju ti, se se më falke se kojke, për që ta. A, o në? Kjo kojke të më tha përgjegju ti, për që ta dvejta që aki. Po e kështë, dhe shako valentinë, o qopi gjumë në luar. O qopi ka rrë, dhe shtë këshim e shako ndollë, dhe shako, ta shako kërë. Mirë, kem tuk në ashtë të i
A vogë? A feshë. Stilë është përshë. Kretë dhe leonat, edhe.